Mirë se dashur, dje në këtë studio ne biseduam dhe folëm bashkë për dhurimin e gjakut, për një aspekt shumë human, një kauz që na bën bashkë të gjithë neve. Por ka mënyra e mënyra për të qenë pjesë e shoqërisë, për të qenë pjesë shumë aktive e shoqërisë dhe për të ndihmuar gjithë ata që kanë nevojë për ndihmën tonë, kështu në vazhdim e aktiviteteve dhe projekteve të shumta me një mision të tillë shumë human. Shoqata Nëna Teresë ka iniciuar edhe një projekt të ri, të cilin e ka quajtur ose titulluar Birson një familje, i cili ka për qëllim zbutjen e varfërisë në Kosovë. Projekti Birson një familje ofron një kuadër përmes të cilit mund të ndihmojnë familjet nevojtare duke u angazhuar në ofrimin e një donacioni mujor, por si është konceptuar i gjithë projekti dhe si mund të bëhemi ne pjesë e tij. Për gjitha këto sot në studion e Bonbonit bisedojmë me zotin Zef Shala, drejtori i shoqatës Nëna Teresë. Mirë se vjen takimin tonë sot Zef. Është kënaqësi me ju pas këtu. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Urime dite e çlirimit. Urime gjithashtu juve dhe gjithë popullit shqiptar. Pas çlirimit, ndoshta ajo që na bën më së shumti bashkë është diçka që lidhet me në një mënyrë nivelizimin e gjithë atyre që kanë nevojë ose bërje një barazie për gjithë edhe në aspektin e të ardhurave dhe jetesës. Kushte më të mirë për gjithë neve sigurisht. Nëse nisemi nga ky projekt, vjen një projekt tjetër që ka për synim zbutjen e varfërisë, por çfarë prisni? Po, shiqoni, shoqata Nëna Teresë ka disa projekte të cilat janë të lidhura njëri me tjetrin. Mbi fjala ju dini se në studion e juaj edhe vjet, edhe si vjet, e kemi promovu vazhdimin e projektit Ble dhe Dhura, i cili projekt në muajin prill e pat një periudhë vetën të suksesit. Tani me 18 qershor kur fillon dita parë e Ramazanit, do të filloj edhe një muaj ton kohën, dhe njerëzit tani veç janë mishnu me këtë projektonin, i cili do të jetë ton kohën e Ramazanit në shërbim të aty në familje të cilat nuk kanë mundësi. I cili projekt pastaj në fund vitit, në kur është dhe muaj solidaritetit, do të rivazhdoj. Pra përveç kësaj, ne vitin e kaluar i patëm një dy musafirë special, të veçantë, dy humanistët forta, njënën nga Suedia dhe njënën nga Zvicra, njëna suedeze tjetër shqiptare, Frida nga Suedia dhe Nusha nga Zvicra. Dhe gjatë vizitave që ju bëm shumë familjeve në për Prishtinë dhe në për Kosovë, lindi ideja që ato dyja nga një janari e gjërënditët e sode që po flasim, janë në përkrahje të dy familjeve. Kjo qka është tema sotit, birësimi familjeve. Por ndërko, para dy mujve nga u kalenu edhe një donator tjetër nga Prishtina, i cili ka dashtë jetë anonim, për nga emni dhe njëtë njëtë njënë po banë edhe emni familje. Pra, te pa një... Kështu lindi ideja projektit? Kështu ka lindi ideja e projektit, pra nga këto dy vajzat mërkollushme që i falenderoj tani. Lindi ideja që përveç Ble dhe Dhura, të shofim dhe këtë formën tjetër. Kjo është një lidhe shumë e mirë, sepse donatori mundshëm ka mundësi ta një familjen në fillim para se të filloj, por mund të njef edhe në qëfar do kohë kur ajë më ndonë të vizitoj. Por mësë me qenë a jam varësia ta që më njeni me tjetin. Pra ndaj, ne shpresojmë që vetëm dje kur ka dalë në për portaleve, që sot i kemi 4-5 telefonata. Me të vërtet? Me të vërtet, 4-5 donatorë të ndëshëm të cilët njën të lajmëruar dhe dëshirojnë të ndimojnë. Ndima nuk është e kufizume. Asë në mujë, asë në kohë, dhe thotë, një muaj, 2-3, sa të kesh mundësi, dhe në shumë, 30, 40, 50, 60, apo të ndimosh një fëmijë, apo një familje që ka fëmijë që shkojnë shkollë, dhe nuk kanë mundësi të i paguajnë biletat e rrugës. Këto janë në për fshatrat që janë larkë qytetë, bi fjala në vështëri e venet e tjera. Aspekti i ndimes, ose mënyra se si mund të ndimohet një familje nevojtuare, nuk është specifikisht e përcaktuar, ka alternativa, apo jo? Pra do thët janë alternativet e ndryshme. Ka familje që kanë nevoj në ushqim, ka familje që kanë nevoj në veshmathje, ka të moshuar që kanë nevoj për barna, medikamente, jo shërime të shtrejnëta, si që dini ju ato të... Për të përbaluar së mundjen. Për të përbaluar. Dhe ka fëmijët që të kanë nevoj për përkraje të ndryshme transportet e tjera tjera. Pra, këto e në të format. Komunikimi është me shoqatën Nëna Teresë në Prishtinë, është telefonata, është website-i, është e-maili, është Facebook-i, gjithë do gjashtë, dhe
për me qenë transparent, çdo gjë duhet të shkojë përmes bankës. Derdhën mjetet, bie fjala, ju lajmëroni si donator, është llogaria e bankës shumë e caktuar, na lajmëroni se unë filan fistiku dëshiroj ta ndihmoj një familje, nëse doni ta ndihni familjen në fillim, ne edhe ja komunikojmë familjen, nëse jo në kontinuitet. Shuma, prej asaj shumë që ju dedikomi, ne zgjedhim familjen, sepse i kemi dikon 4.000 familje ne të evidentuara në Kosovë që kanë nevoja të ndryshme ditore. Sigjedhja, besoj kjo mund tjetë një ndër pjeset më të vështira për juve, si po, te më organizus gjithë kyre projekteve, jo vetëm të këti projekte. Shumë e gjatë, 25 vjetë. Kam... Në shmënyr bët klasifikimi kur ka ka shumë familje të lajmruara për ndim, për shumë se 4.000 i përmendet. I kemi ne regionet pak si të caktuar, ku është varfëria nivellet më të naltë. Edhe varfëria, ashtu edhe varfëria dalën nga niveli, nga vendi në vend. Pra ndaj punëtorët e mi, që janë gjithmonë, gjithandej volontarë, për mes zyreve të shoqatës 93, në për gjitha degët e Kosovës, për mes zyres qëndrore, për mes zyres regionale, e tjera tjera, këtë jemi në shërbim të këti projekti, për kontra zhe kemi edhe personin përgjegjës që në shoqatë 93, Delvina Hajiaha, e cila është përgjegjëse për implementimin në hollësira të kësaj ideje gjithsesi të këtij projekti. Shpresoj se këto ditë, veç për dieshit që kemi lansuar në Facebook e gjona tjera janë lajmëruar familjet, por shpresoj se pas emisionit juaj janë lajmëruar dhe në biseda e sipër, sigurisht fillimisht përmes telefonit, kanë dhënë alternativat e veta se në çfarë mënyrë kanë vendosur kan të ndihmojnë familjet apo çfarë mund të ofrojnë? Kanë pyetur se si mund të realizohet. Ne kemi shpjeguar atë çka po shpjegojmë tani. Është llogaria e bankës dhe ju janë vetëm të shprehni dëshirën se në çka, në çfarë shumë do të ndihmoni dhe si dëshironi, a doni tani ta dini familja, a doni më vonë etj. Prandaj fillimi është shumë i mbarë, shumë është i mirë, dhe po shpresoj se nëse në muaj Ramazanit konsiderohet si është muaj i kursimeve, muaj i agjerimit dhe familjet që kursejnë, ne u ja tregojmë adresën se kujt i jepni dhe kujt i ndihmoni, bileni këtë muaj. E pse jo, edhe në vazhdimsi, të gjitha ato familje, të gjitha ato bamirësa, të gjitha ato biznesmena, të gjitha ato njerëz që mendojnë të bëjnë mirë për dikën tjetër që ka nevojë për ta, ne jemi të gatshëm që ky projekt të shkojë në kontinuitet, në faza të ndryshme, në mënyra të ndryshme, në forma sa më lehtësuese për të dyja palët. Po llogaritet që është një projekt që po nisë mbar, tashmë janë bërë vetëm 24 orë prej kur e keni lansuar si projekt edhe në mënyrë mediale, në mënyrë publike dhe janë të interesuarit e parë cilët janë shfaqur. Do thotë kjo që në mesin ton qytetarët me të vërtetë janë bashkëpunues dhe ka ende ai humaniteti që ndoshta llogaritet që para luftës ka qenë shumë më i madh se pas luftës? Po sigurisht se situata e atëhershme ka bërë të veten. Dhe një mobilizim ndryshe. Një mobilizim ndryshe, ka qenë një situatë këtë ndryshe, ka qenë një qasje ndryshe. Tani është koha që të prekesh në shpirtin dhe ndamajin e çdo njeriu. Ta gjensh momentin, ta gjensh formën se si ti drejtohesh për mi dhonë ndihmë dikujna. Dhe njerëzit, sidomos populli shqiptar, shumë humanist, janë shumë bamirësa, janë të kuptueshëm dhe në momentet e caktuara kur din ti drejtohesh, ai din të përgjigjet në mënyrën më të mirë të mundshme. Po shpresoj se kemi gjetë momentin tani, përmes forme, sepse u verifikum vitin e kalum me bledhe dhura, i cili është në vazhdimësi, edhe ky dha një sukses, edhe ky dha një shembull shumë të mirë se populli blen dhe dhuron, por tani mund të dhuroj direkt, pa shku me ble, njërë direkte të dhuroj për një familje të caktume. Dhe ky ndoshta do tjetë një fat shumë i mirë për një familje cila birësohet me një familje nga jashtë, që në kontinuitet gjatë njoftimeve të ndryshme të keni edhe miqësi familjare në të ardhmen, kur në një farkohet tjenë të barabart edhe një jetë, edhe në integrimet të qunë përbashkët. Dhe nëse du të keni interesim të madhë të atyre që janë vullnetuar dhe duan të ndihmojnë dikë që ka nevoj për ndihmën e ti, sigurisht që mund të jetë një projekt i qëndrueshëm me një kohë më të gjatë funksionimi? Po, të marë parasysh se projekti ble dhe dhëra veç e morë qëndrueshmërin për mes Viva Fresh Stores, vitin e kalu me dini, 21 pika grumëlluset njëta do t'jene dhe tani, dhe një fati t'il ne në jep kurajo që edhe me këtë projektin e dytë të shofim qëndrueshmërinë. Ne e pamë, thamë, suksesin me 2-3 familje, 2-3 të parat,
dhe selan cum tash merë në dite 5-6 të tjera, po shpresoj që gjatë dhe në fund të këti muajt, kur i shofim i bojmë disa analiza fillestare, po shpresoj se interesimin dhe tjetë në nivel të duhar. Jo, për telefonuesit, ata që u lajmërua, sigurisht edhe atë alternativat e mundshme se në çmënyrë mund të ndihmojnë familjet në nevojë, u pajtuan? Menjëherë, me një kënaqësi të veçantë, me një vullnet jashtëzakonisht mirë, që ju ka dhënë rasti, ato familje të bëjnë mirë. Është mënyrë shumë e lehtë. Shumë e lehtë sepse ka njerëz që don me bën nuk din kujt i bën mirë. Nuk ka nevojë të mendoj sepse ne me përvojën tonë 25 vjeçare dhe me misionin e nënës Tereze që nga dy familje të varfra ta gjejmë atë varfrin. Ne nuk do të gabojmë në asnjë moment, në asnjë mënyrë për ta identifikuar familjen. Pra në mesin e këtyre 4000 familje ne vetë kemi shumë mundësi të gjejmë familjet më të cenueshme dhe t'i adhurojmë asaj familje që don me dhuru ndihmë në rast jashtëzakonisht të qelluar, e cili për ata do thot shumë. Do thot shumë për ata që jep, por edhe më shumë për ata që përfitojnë. Familja në nevojë ka shumë, e përmendet një shifër kogjat lartë, 4000, të cilat janë vetëm të evidentuara nga shoqata, bamirëse në natyrës, por në anën tjetër na duan edhe njerëz vullnetar që do të na ndihmojnë për të ndihmuar këto familje. Si mund të bëhen pjesë e këtij projekti gjithata që po na shikojnë tani dhe që ndoshta duan të marrin më shumë informacion? E përmend ato se ne shoqata Nona Terezi ka 4800 vullnetar vetë të evidentuar, të cilët janë në disponim të këtij projekti. Nëse ju dëshironi të bëheni një jetill apo kushdo që po na përcjell, janë telefonatat e shoqatës Nona Terezi, art personi kontaktues, janë mënyrat e komunikimit me telefonata, me email, me Facebook, me çdo formë të tjetër dhe është shumë lehtë të komunikoni me ne, por edhe më lehtë ta implementojmë së bashku. Llogaritë që gjendja aktuale sociale, ekonomike e shumë familje në Kosovë është rënd. Në anën tjetër ju me shumë projekti, me projektet ju e një munduar që ta zbusni këtë situatë, ta zbusni veçanti varfrinë e skajshme në Kosovë, sa llogarit shoqata në natyrë se po e përmbush misionin e vet. Të marr parasysh se shënimet ndoshta më të fundit e tregojnë një shifër alarmante për një varfëri të skajshme. Po vjen duke u zbut, por për kundrazi, është duke u shtuar dhe me plot kompetencë mund të them se edhe emigracioni i fundit, të në 7-8 muajve të fundit, ai 60 mishi, pjesa më e madhe të në familjeve kanë shku për shkaqe sociale. Dhe kjo është një alarm për shoqërinë, për shtetin edhe për ne, që ata njerëz tani veç kanë fillu të kthehen. Kanë shit atë pasunit fundit që kanë pasë. Kthehen pas gjë. Kthehen pas gjë. Kthehen të brëngosun, s'kanë mujtë me gjithë dërdalje të quim, dhe tani dikur duhet merët me ta. Pra ndaj, shënimet janë alarmante. Dikun 7-18% të familjeve në Kosovë jetojnë në varfëri të skajshme. Një varfëri për 0.94 cent për person ditë, apo 27% të tjera që jetojnë me 1.45 cent në ditë. Pra ndaj, është një gjendje vërtet alarmante. Andaj, nuk është vështirë të ndihmosh, sepse ke kujt të ndihmosh. Ne po mundohemi si shoqata Nona Terezi me projekte të ndryshme, një projekt që kemi në implementim sipër përmes Unionit Evropian, me i punësu familjet në shtëpitë e tyre, përmes programeve zhvillimore. Pra, ti mësojmë familjet të nxonë peshk, e jo të marrin peshk për nesh. Dhe po shpresoj se këto 60 familje, vitin e ardhshëm do të jenë të punësuara në shtëpitë e tyre. Është fjala për 20 familje me blet, 20 familje me sera dhe 20 familje me pakot të dhive. Shpresoj që vitin e ardhshëm ku të përfundojnë e tërë procedura e implementimit dhe monitorimit dhe trajnimit të këtyre familjeve, ato nga të ardhe që do t'i fitojnë me punën e tyre, ti marrin këmbët. Ma shumë do të kenë para për punën e tyre se një nimë sociale që marrin 5 rallatarën mujtë. Kjo është një. E dyta, jemi në fillim të ashtë një projekti, ndërtim të shtëpive, donacioni shoqatës Nona Terezi nga Zvicër, që si vjetë do t'i ndërtojmë 4 shtëpi nga 820 familje që janë të lajmëruar. Atë ne për rastet e tilla ku, me gjenerata, babë babgjysh, kastragjysh, edhe ma largë, nuk ka rritë që të bëjnë zgjidhjen e këtij problemi. Pra, këto familje janë për ne që nga vitet të 90-ta që kemi të evidentuara dhe ende nuk kanë mujtë me bëjnë zgjidhje. Andaj ne, prej pas luftës dhe i tash diku 170 familje i kina rahatu në këtë drejtim. Si vjetë për i rahatujmë 4, por janë edhe 700 tjera të cilat presin ndimin tonë të sektorit të shoqërisë civile, presin dorën e donatorit,
presin dorën e shtetit. Por, kjo letë metër për të ardhmen. Po vestojm ditën e shlirimit dhe nuk mund të ikej asesi kësaj çështjeje, por dua që ta ndërlidh me këtë aspekt shumë të rëndësishëm, shumë shqetësues për shoqërinë kosovare, një përqindje e madhe së cilës jeton në varfëri dhe në varfëri të skajshme po ashtu. Sa është bërë nga shteti? Ndara se nga shoqëria civile dhe organizatat si puna juaj. Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale me atë buxhet që ka e kryen punën e vet shumë mirë. Por ato mjetët që ju kanë dediku kësaj ministrie në kundërshtim me nevojat nga tereni janë shumë të pakta. Bie fjala me 1 kilometër autostradë, 10 milionsh, ne si shoqëri civile do të zgjidhim shumë probleme. Do të zgjidhim e gjithë problemin e ndërtimit të shtëpive. 800 shtëpive unë do të ndërtoja me 1 kilometër autostradë. Prandaj është po më duket orientimi jo i mirë buxhetor i shtetit, karshi kërkesave dhe nevojave në jetë. Se çdo familje fundimram fillon nga baza, nga ushqimi, nga jeta, nga fëmia, nga shkollimi e tjera dhe mas mrami lën diçka për ta qenë një luks, për një shëtitje, për një pushim e tjera tjera. Këtu po më duket ka shkuar pak si më ndryshe. Kërkush nuk është kundra infrastrukturës së mirë, kërkush nuk është kundra autostradës. Por do ta ndërtosh autostradën ku i ke të rehatuar me punë tjera, ku i ke gjendur më mirë. Po shkojmë drejt një rritje të paknaësisë së qytetarëve. Çfarë me çfarë mund të rezultoj kjo? Po shiqat tash ne jona ka me që të drejtohemi donatorëve të ndryshëm, anë kanë të botës, qytetarëve të Kosovës, familjeve ta quajmë gjysmë të pasura, dhe atyre që janë pak më shumë të pasura dhe të ndihmojmë sadopak në zbutin e kësa gjende, jo ta përmirsojmë a jo ta shdukim, asë se në asë mënyrë, ne nuk kemi atë fuqi, po të ndikojmë që kjo gjende të zbutët sa do pak, dhe dharë zote që në vitet e ashme, kur pritet edhe ndrimi i politikave fiskale, në përgjësi, kur pritet ndër një ndryshim i vijave bugjetore në tanësi për vitet në vijim, kjo shtet, kjo qeveri, këta pushtetar, këta konvendar, të mendojnë pak ma përsë afërbë, dë binë tokë, dë vinë prej vendit ka kanarë se votat i kanë marë nga popli vetë, mu marë me poplin vetë. Dhe pytja parë e atyne nga popli vetë është qka po bënë për poplin vetë, qka po bënë në aspektin social. Gjithë gojnë pëllot e kanë varfri, papunësi, papunësim thmive, arsim dëbë, shëndetësi, jot, mjën e tjetë. Gjithë mund gojnë pëllot me probleme. Por na, jenë për shtetë, qka po bënë të ashtin në zidhën atyne probleme. Qashtet po përsërisen, asë gjënë konkrete nuk përshkën në përmirësim. Konsideroni që asë një parti politike që dërë në këto kohë e ka pas qeverinë e udheshje, nuk kanë bëri me ndëru politika zhvillimore? Nuk kanë bënë në favor të popullit. Nuk e paraja popullit nuk përshkën popull, përshkën në asfalt. Përshkën në projektet, ndoshta ma madhore, të cilat ndoshta një të ardhmen mund të kjenë efekt, po për momentin nuk janë në funksion të zbutës së gjendës e varfër. Në aspektin social, në aspektin shëndetësor, ju dini me qindra miliona parate njerëzve shkojnë jashtë për sharim. Në vend se të avancojsh sistemin shëndetësor në Kosovë, të ngritish kuadrat tua, të bësh spitalet të specializuara e tjera tjera në format në shëndetësi dhe njerëzit, mos të japin para, apo të fillon reforma e sigurimit shëndetësor. Poplë po pagun para, pagun tatimin, pagun obligimin dhe shtetit. Urnër shtetit litë meret me ato parë, litë meret me poplën e vetë, në aspektin social dhe shëndetësor. Këto janë dy digastejet matë më dhej ku poplë i ka probleme. Shkalla tjetër është arsimi profesional, arsimi i orientum në profesione që sillin profitabilitet, që sillin punësim. Ato janë strategji të cilat shteti nuk e ka. Nuk ka shteti strategji nacionale. Më shumë se 4.000 familje të lajmruara cilat nuk kanë të ardhura, më shumë se 1.000 familje të tjera të lajmruara cilat kërkojnë një shtëpi, një kulm mbi kokën e tyre dhe të fëmijëve të tyre sigurisht, por në anën tjetër ju vizitoni me më shumë se 4.800 vullnetar sa i përmendet, gjithandej në për Kosovë shumë familje të tjera, cilat janë hallet më të mëdha të tyre, kërkojnë një shtëpi apo një vend pune. Çfarë kërkojnë ata? Kjo është e përzime, dhe thëtë mund të qenë, mund me qenë kombinim. Familje që kërkojnë punë, e ka një adres të tërkun. Lypin, mbështetje për ekonomi familjare. Se ju e përmendet që është jene peshkimit. Aja është,
a është peshkimi, a është aty, dhe ata thonë, ne jemi të gatshëm me punu, s'kemi më shka me a fillu. Mm-hmm. Dhe ata nuk dinë me shku projekte. Nuk kanë një arsimim të avancum që dinë t'i drejtojnë BES, UNDP-s, USAID-it, ose Ministris... Më një projekt propozit. Një projekt, nuk dinë me shku. Ne po mërme me ta. Por ne du të më në dhonë rasti që ne të kërkujmë grantet, kërkujmë projekte për ato familje. E këtu ashtë aja fuqia e jonë që t'jemi shëbim të ne. Ata sigurit do t'ishin shumë atë knasën nëse gjenë punësim. Sepse nëse janë me një shtëpi vjetër mund t'a përballojnë në disa vite, kur e ka punësimin dhe dëshën që edhe shtëpin, edhe jetën ta përparaj me punën e vetë. E jo gjithmonë ndim, edhe puna, edhe shtëpia, edhe shkollimi, gjitha t'jenë donacione. Jo, popli ka ndërgjegjen e vetë shumë pastër, dëshërën punë, dëshërën zhvillim. Kur ka punë në zhvillim, ai vetveti u zhvillohet, vetveti u ndërton shtëpinë, vetveti e shkollon fëmijën, vetveti u inkuadrohet në jetë normale dhe puna dhe zhvillimi ekonomik ja hap dyert për një integrim në jetën socioekonomike të Kosovës. Për sa ne tani përmes bonbonit i kemi hapur dyert që pranojmë sa më shumë telefonata nga gjithë ata që na ndoqën deri në këtë kohë për të bërë pjesë e projektit Birsonia Familje. Shpresoj se po, dhe shfrytëzoj rastin që të gjithë besimtarëve islam, të cilët tash shumë shpejt do të fillojnë kohën e Ramazanit, t'ju urojnë një agjerim të mirë dhe të mendojnë që ato para të kursyera kanë kujt t'i adhurojnë. Faleminderit shumë që ishe sot pjesë e takimit tonë. Ishte kënaqësia jona.